Pas përfundimit të dy netëve të para që u zhvilluan me datë 30 dhe 31 maj, do të organizohet nata fundit finale edicionit e 21 të festivalit Bilbilat e Vegjël të Shkodrës këndojnë. Në një intervistë për televizionin Rozafa, drejtori i Qendrës Kulturore të Fëmijëve Kujtim Alia foli për natën e fundit finale, ku do të marrin pjesë 16 finalistë, 8 të vegjël dhe 8 të rritur, për të përcaktuar në fund të festivalit 3 më të mirët. Sonte do të jetë ndryshe. Sonte do të jetë një garë, do thojsha e shkurt, për faktin sepse nga 54 finalistë janë 16 në garë, 8 vegjël dhe 8 mlej, dhe këto konkurojnë për përcaktuar atë që është normale në një festival që ka në çdo fazë eliminime për përcaktuar 3 më të mirët. Shpresoj që të jetë një garë e fortë edhe kjo, dhe ne t'i afrojmë Shkodrës 3 zëra të vegjël interesant, që në të ardhmen të debutojnë me sukses edhe në skena më prestigjioze. I pyetur nëse ka pasur ndonjë të veçantë nga vitet e tjera, festivali i këtij viti, Alia përgjigjet se këtë sezon është përqendruar më shumë tek të vegjëlit, të cilët i vlerësoi për performancën e tyre. Të vegjëlit kanë bërë figurë shumë të mirë dhe ne u përqendruam paksa më shumë tek të vegjëlit për faktin sepse të rriturit kishte një specifik që u zhvillu thujse paralel me fundin e gjeniut apo me gjeniun 7 dhe një pjesë mirë e zërëve të bukur qytetit ishin të angazhu me gjeniun, pra nuk mund të ishin pjesë e Bilbilave. Dy netet e para të edicionit e 21 të festivalit Bilbilat e Vegjël të Shkodrës këndojnë, do të transmetohen në ekranin e televizionit Rozafa në orën 21 të mërkurën dhe të enjtën, ndërsa nata finale ditën e shtunë në orën 21.